Generali në pension Peter Pavel u zgjodh presidenti i ri i Republikës Çeke, pasi mundi në raundin e dytë sfiduesin populist Andrej Babiš. 61 vjeçar i cili sipas rezultateve paraprake ka siguruar 57.6% të votave, zhvilloi një fushat ku mbështeti fort NATO-n, Bashkimin Evropian dhe ndihmën për Ukrainën. Ish generali do të zëvendësoj Miloš Zeman, mandati i dyti të cilit përfundon në mars. Vlerat si e vërteta, digniteti, respekti dhe prulësia fituan. Jam i bindur se këto vlera ndahen nga shumica dërmuese prej nesh. Ja vlen të përpiqemi t'i bëjmë pjesë të jetës son dhe t'i kthejmë në kalane pragës dhe politikën ton. Babiš, i cili ka shërbyer si kryeministër nga viti 2017 deri në 2021-shin, pranoi humbje në një fjalim për mbështetësit pak pas shpalljes së rezultateve. Do të doja që ai të ishte presidenti të gjithë qytetarëve të Republikës Çeke për të parë problemet e tyre dhe për të luftuar për interesat e vendit. Raundi i dytë i votimit mes Babiš dhe Pavel u portretizua si garë mes oligarkisë populiste dhe demokracisë liberale. Rezultatet e zgjedhjeve ndjekin një fushat të tensionuar, e shënjuar nga kërcënimet e pretenduara me vdekje dhe dezinformimi. Në Republikën Çeke roli i presidentit është ceremonial, por ai jep mandat qeverisë dhe është komandant i përgjithshëm i forcave të armatosura.